Tani fillimisht më lejo të përshëndes në emër të Frontit Opozitar, Partisë Demokratike dhe Lëvizjes Socialiste për Integrim, që ndresën heroike të këtyre banorëve, të cilët sot bëjmë plot 39 ditë dhe janë pikërisht këta banorë që sollën transparencën mbi vjedhjen galopante në projektin e Unazës së Re. Janë pikërisht se sot dëgjuam edhe kryeministrin apo veglat e tij që tek denoncojnë aferën korruptive, ndërkohë që kanë plot 40 ditë që denoncojnë këtë aferë korruptive, pikërisht këta banorë që janë këtu. Dhe asnjëri nuk ja ka vënë veshin. Dhe sot vazhdojnë këta banorë të denoncojnë të gjitha aferat korruptive të tyre, para të cilëve, para të këtyre banorëve po vjedhen barbarisht nga kjo qeveri. Për sa i përket dialogut të kryeministrit me studentët, studentët i kanë shumë të qarta kërkesat e tyre, mos të mundohet të bëj lojrat me studentët, po t'i kthej përgjigje dhe t'i aprovoj të gjitha kërkesat e tyre, pasi janë kërkesa minimale. Janë kërkesa minimale dhe këtë nuk mund ta them unë më mirë se çka se sa e kanë thënë vet ata student. Studentët janë në të drejtën e tyre, i ftoj të gjithë qytetarët shqiptar që ti mbështesin. I ftoj të gjithë ata persona që paraditeve lëvizin me makinat, i ndalojnë makinat dhe ti bashkohen studentëve, ti bashkohen të gjithë Shqipërisë sot e cila është në protest, si fermerët, si naftëtarët, si minatorët, studentët, banorët e Shkozës, bulevardit, banorët e Astirit, dhe të heqin një herë mirë këtë fart keqe komuniste që e ka zënë këtë vend tani më për 27 vite. Sot pasyrimi dhe fytyra e vërtet e varfërisë dhe e problemeve të qytetarëve shqiptar është vetë Edi Rama. Pa ikën e Edi Ramën nuk marrim absolutisht asnjë zgjidhje asnjë qytetar shqiptar. Faleminderit. Keni për të ndërtuar